se tani ka diçka këtu përderisa shifrat janë në rritje. Ndodh diçka me marrëveshje me dëma politikës sociale brenda vendit. Kjo është hapi i parë. Po kjo është gjë tjetër tani, po flisim për fushatat. Kjo është gjë tjetër. Hajde flasim për këtë formale pasi ka ndonjë fenomen. Do të marr politika sociale brenda vendit për të frenuar këtë ikje. Ajo është gjë tjetër. Po ai është kryesor. Ne po flisim tani për çfarë do të bëjnë dy qeveri dhe si do të kenë një bashkëpunim, po patjetër që është ajo çështje. Patjetër që është politika sociale dhe çfarë ne duhet bëjmë është një temë tjetër që nuk e di nëse do arrim dot ta diskutojmë. Kjo është më e rëndësishme, domethënë nëse ne kemi ne duhet bëjmë. Nëse ne kemi, tham, një nga problemet është papunësia. Atëherë duhet ulemi dhe të kuptojmë si mund ta luftojmë papunësinë në Shqipëri. Duke dhe duke qenë se si ishte shifra 80% atyre që largohen janë të rinj. Deri në 34 vjeç. Pra puna ikën në rinia. Gjithë rinia. Pra ikën në rinia dhe ikën taksa pagusit. Pra kjo është më një republikë pensionistësh apo plesh. Janë ata që janë motori i ekonomisë.